Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Pini këtë lëng magjik, ju shëron artritin dhe humni 20 kg në muaj. Shumica e gjërave që kanë veti shëruese, kanë një shije jo fort të mirë për ne. Kështu ndodh edhe me lëngun e patates, i cili është krejtësisht pa shije, por është shumë i rëndësishëm dhe përfshihet në dietën mjekësore. Trupi bëhet alkalik. Lëngu i patates mund të ndihmojë në krijimin e ekuilibrit të acidit të trupit, gjë që është shumë e rëndësishme për ne. Ka veti antiinflamatore. Lëngu i patates mund të ndihmojë me artritin dhe forma të tjera të proceseve inflamatore, sidomos për dhimbjet e kyçeve. Gjithashtu stimulon qarkullimin e gjakut në të gjithë trupin, rigjallëron lëkurën. Lëngu i patates ka një efekt qetësues në ekzem, në zhdukjen e puçrave në fytyrë dhe ndihmon për të pastruar lëkurën. Ndihmon në procesin e humbjes së peshës. Për këtë qëllim është e nevojshme të pini një gotë me lëng patate para mëngjesit dhe një tjetër 2 deri në 3 orë para se të flini. Pastron mëlçin, prandaj mund të përdoret për dietat e detoksit, por gjithashtu mund të lehtësoj funksionin e mëlçisë dhe të fshikëzës së tëmthit, nëse ka probleme. Për këtë qëllim, pini një gotë me lëng në mëngjes me stomakun bosh. Ndihmon në trajtimin e gastritit dhe ulçërës, prandaj është këshillueshme të konsumoni një lug lëng patate të holluar në ujë, gjysmore para mëngjesit, drekës dhe darkës. A i keni provuar ndonjëherë lëngun e patates? Ju bën me të vërtet mirë. Patatet janë pjesë përbërëse e një stili të shëndetshëm ushqyerje në mbar botën. Ato kanë aftësi të larta shëruese, veçanërisht nëse konsumohen si lëng. Lëngu i patates është i shkëlqyer kundër inflamacionit dhe rjedhimisht rekomandohet kundër artritit dhe të gjitha sëmundjeve të ngjashme që prekin kyçet, gjymtyrët dhe kurrizin. Lëngu i patates përmirëson qarkullimin dhe nivelin e alkalinës duke parandaluar sëmundje si ato kardiovaskulare apo edhe kancerin. Lëngu i patates është i shkëlqyer kundër ekzemës dhe akneve dhe ka aftësi të mira pastruese të lëkurës. Ai ju ndihmon të bini në pesh, sidomos nëse e pini në mëngjes me stomakun bosh dhe në mbrëmje 2 ose 3 orë përpara se të flini. Lëngu i patates nuk ka një shije të mirë, por duhet ta përzini me lëngje të tjera, si ai i karrotës apo edhe me mjalt. Lëngu i patates bën mrekullira për stomakun dhe largon acidin urik nga organizmi. Ai ul kolesterolin dhe përmirëson mirëqenien. Lëngu i patates pastron mëlçin dhe tëmthin nga toksinat, por edhe gjithë organizmin. Në Japoni dhe vende të tjera të botës, lëngu i patates përdoret me sukses kundër hepatitit. Studimet kanë treguar se lëngu i patates shërben për të trajtuar sëmundjet që prekin pankreasin dhe veshkat. Të dhënat të tjera shkencore kanë treguar se lëngu i patates ndihmon kundër diabetit dhe tensionit të lartë të gjakut. Ky lëng është në dukje i zakonshëm, parandalon formimin e gurëve në traktin urinar. Lëngu i patates është përdorur edhe për trajtimin e sëmundjeve kancerogjene. Patatet e kuqe dhe ato ngjyrvjollcë përmbajnë sasi të larta të antocianinës, që parandalon zhvillimin e qelizave kancerogjene. Patatet me lëkurë të verdhë ose portokalli përmbajnë shumë zeaksantin, që është e dobishme për shëndetin e syve. Alkalina që lëshon lëngu i patates kuron problemet me tretjen dhe të pricat e acidit në stomak, duke ndihmuar kështu kundër ulçërës gastrike. Lëngu i patates është mrekulli bërës
për sistemin tretës. Ai është plot me vitamina A, C, B, por edhe me fosfor, kalcium, hekur, kalium, zeaksantin, fiber dhe proteina. Për përgatitjen e lëngut, përdorni gjithmonë patate të mira, panjolla, filiz ose ngjyrë të gjelbta që përmbajnë toksinat. Për para shtrydhjes, siguroni që patatet janë të pastra. Ju mund të shtoni edhe lëng karote apo barishte si hidra, sherebela apo spirulina që pastrojnë nivelin e ushqyesve të dobishëm për organizmin. Si të përgatisni eleksirin e jetës, mjafton të pini vetëm lëng patatesh. Nga kuzhina dhe deri tek përdorimet kozmetike të patates, duket se kjo e fundit është një mënyrë mineralesh dhe vitaminash, nga të cilat mund të përfitojmë në shumë mënyra. Por në kundërshtim me besimin popullor, ju mund t'i konsumoni dhe të pagatuara. Lëngu i patates së pagatuar mund t'ju ndihmojë me probleme të ndryshme shëndetësore, të tilla si diabeti, hipertensioni dhe madje mund të ulin rrezikun e shumimit të qelizave kancerogjene. Përfitimet shëndetësore të lëngut të patates: antiinflamator, antioksidantët e pranishëm në lëngun e patateve të pagatuara përmbajnë përbërës antiinflamator. Këto të fundi ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve kronike inflamatore, duke përfshirë ekzemën dhe artritin, si dhe lehtësimin e shqetësimeve që shkaktohen prej tyre. Parandalimi i shumimit të qelizave kancerogjene, megjithëse nuk është provuar shkencërisht, po bëhen një pak hulmutime laboratorike për të vërtetuar nëse lëngu i patates ndihmon në luftimin e kancerit të zorrës së trash, duke penguar qelizat e kancerit që të dëmtojnë qelizat e tjera të shëndetshme. Shëndeti i zemrës. Lëngu i patates parandalon bllokimin e arterieve dhe vjen me jo pak përfitime shëndetësore për zemrën. Gjithashtu konsumi një filxhani me lëng patateje mund të ndihmojë për lehtësimin e urthit. Janë të pasura me vitamin C. Patatet përmbajnë pak më shumë se 100% të sasisë së rekomanduar ditore të vitaminës C. Vitamina C ndihmon trupin tuaj të përthith hekurin, të formoj kolagjen për muskujt e në të gjaku dhe kockat. Betit e saj antioksiduese përmirëson gjithashtu cilësin e lëkurës, duke ndikuar në parandalimin e acarimit, skuqeve apo shfaqjen e puçrave. Përmirëson funksionet e aparatit tretës. Lëngu i patateve favorizon shumëzimin e baktereve të dobishme për traktin e tretjes. Të pasura në vitamin B, vetëm një filxhan me patate të gatuara përmban rreth 40% të sasisë që kërkon trupi për vitaminën B3 dhe tiamin. Gjithashtu ka sasi të vogla të vitaminës B6 dhe riboflavin. Vitamina B është rëndësishme për të ndihmuar trupin tuaj të konvertojë karbohidratet në glukozë, duke gjeneruar energji. Vitamina B gjithashtu mbështetet funksionimin e sistemit nervor, funksionimin e trurit dhe mban mëlçinë e shëndetshme. Përgatitja e lëngut të patates. Lani patatet dhe pastroni të gjitha sythet dhe pjesët jeshile ose të zeza, sepse këto përmbajnë toksina. Fshini patatet me një copë dhe shtrydheni për të nxjerrë lëngun. Mund të përdorni një shtryse frutash. Pijeni lëngun sa po ta përgatisni. Mund të shtoni pak lëng limoni ose mjalt për të përmirësuar shijen e saj. Pini së paku një gotë me lëng të freskët të patates çdo ditë. Shënim, gjithmonë përdorni patate të pjekura mirë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj,
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!